Dënim më i madh në jetë është kur dashuron personin e gabuar. Për kë i ka këtë fjalë Mevlani? Në fakt ka qenë shpreha e tij, ajo që ka treguar vëmendjen e ndjekësve. Mevlani ka publikuar në Instagram një foto të tij që ka shoqëruar me këngën Love Story. Ai ka shkëputur nga kënga pjesën ku shprehet. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Më theve zemrën tani e me tjetër, tregom, am ke harru. Ty gabimet të mbeten, shkatrove veten, tash jetum kërkum. Gjithashtu, krahas fotos, Mevlani ka shkruar. Dënimi më i madh në jetë është kur dashuron personin e gabuar. Sigurisht, ky postim ka ngritur dyshime dhe nuk e dim se kujt i dedikohet. Këtë kohë ai ka treguar se gjërat me Ledianën po shkojnë më së miri. Madje Mevlani e ka surprizuar këtë të fundit dhe me dhurata jashtë programit. I vetmi dyshim dhe opsion na ngelet Antonella. Përpara disa ditësh ai pati një përplasje me nënën e saj në emision dhe madje Mevlani dhe Antonella nuk ndiqen më me njëri tjetrin në rrjetet sociale. Të jetë lënduar Mevlani vallë nga Antonella kaq shumë? Kjo mbetet për t'u parë.